ftesa ime për Zotin Basha dhe cilin do tjetër, është që ti rikthehet misionit si opozitar. Çdo deputet i opozitës mund të ketë mendimet e tij për bunker e çështje të tjera. Unë nuk dua të hy sot deklaratave ndarse. Apeli im është që cili do të reflektoj për momentin ku ndodhet Shqipëria dhe se çfarë opozita me mos funksionimin e saj gjatyre dy viteve mund t'i shkaktoj të ardhmes së Shqipërisë. Ky është mesazhi im.